Pame dhe promën të dashur shikues të një organizimi fantastik të Radio Kosovës, po për na tregu ma shumë rreth këtij organizimi ose këtij koncerti të fund vitit dhe që ka ndërlidhje edhe me pjesën humanitare pran Radio Kosovës, aty ku ka qenë edhe shtandi ose shtëpiza e Radio Kosovës. Më shumë do të na tregoj kolegja jonë Mediana Ramani, e cila do të na paraqitë drejt për drejt nga shtëpiza e radios në qendër, po njëkohësisht do të na sjell pak edhe nga atmosfera, besoj që ka edhe drejtorin e radios afër, kështu që do ketë mundësi të na tregoj detaje më shumë. Mediana, përshëndetje, po ta lë linjën ty. Faleminderit, përshëndetje Edi, përshëndetje edhe për të gjithë shikuesit e Radio Televizionit Kosovës, emisionit ton të përditshëm pasdite, ashtu siç e the, pra jam këtu pranë kësaj shtëpisë, e cila për disa ditë me radhë ka edhe dy ditë kohë, ka mbledhur pranë vetës njerëz vullnet mirë të cilët kanë sjell me mundësitë e tyre edhe disa dhurata, të cilat pastaj do të shpërndahen dhe do të gëzojnë familje apo edhe fëmijë në nevojë. Kjo ka qenë një kampanjë organizuar, si që tha, pra, nga Radio Kosova, gjithçka do të përmbyllet edhe me një koncert i cili do të jetë nesër, ashtu siç edhe pam përmes promos, një koncert me emra të njohur të artistëve tanë, por për detaje jam këtu me drejtorin e radios, Arsim Halili. Përshëndetje, Arsim, faleminderit që gjithë e kosot jesh pjesë e emisionit tonë. Përshëndetje Mediana, fillimisht ju falenderoj shumë për hapësirën dhe mbështetjen që bjepni këti aktiviteti humanitar i tituluar Bashk për Fëmijet, i cilë është organizuar për herë të parë nga Radio Kosova në bashkëpunim me Komunën e Prishtinës. Është një aksion fisnik, do më thonë dobi prurës për fëmijet në nevoj. Ideja ka qenë që ne të bëjmë një aksion të tillë për t'i gëzuar fëmijet që janë në përkujdese sociale, fëmijet pa prind, fëmijet në kushtet rënda sociale, po ashtu dhe fëmijet që janë të shtrirë dhe në spitalin, në qendrën klinike dhe universitare të Kosovës. Tashmë kemi hyrë në fazën finale të këtij aktiviteti, i cili do të përmbyllet pas dy ditësh. Sot jemi në përmbyllet ditës së 10. Ka intensim të jashtëzakonshëm të njerëzve vullnet mirë, të bashkëkadhetarëve që kanë ardhur në Kosovë, po ashtu edhe të kompanive, institucioneve ndryshme që kanë bashkuar nismë son, me qëllimin e vetëm dhe të mirë për të ndihmuar këta fëmijë në nevojë. Ajo që ka duhet me thonë, fillim kur është dhënë si ide prej stafit të Radio Kosovës, se kum përkrahur me vullnetin më të madh. Fillimisht kemi pas disa hezitime, a do të mund t'ja dalim, po që kemi ardhur në fazën kur veç është po përmbyllet me sukses. E falenderoj shumë edhe Komunën e Prishtinës që kemi gjetur mbështetje që në fazën e parë kur kemi shkuar për të biseduar, sepse kemi dashur të bëjmë një aksion që duket edhe bukur. Domethënë Komuna e Prishtinës na ka mundësuar këtë shtëpisë që kemi prapa vetës për t'i grumbulluar të dhurata gjatë ditës prej orës 9 deri në orën 18 dhe brenda 2 ditësh do të përmbyllet domethënë aksioni humanitar. Interesimi është jashtëzakonshëm, domethënë gjatë këtyre ditëve ka pas njerëz që vazhdimisht kanë ardhur kanë sjellë dhurata. Sot do ta dua ta cekun një rast do dy bashkëqytetarë kanë sjellur 30 pako me dhurata, domethënë dy bashkëqytetarë vullnet mirë dhe besoj që do t'ja dalim me sukses. Nuk e shenë si organizimi parë është edhe pak se eksperimental, besoj se dhe jo kur e keni marë mundimin apo kur e ka ardhë ideja për me bo diçka, keni mendu se si do të pritet në fund të fundit, sepse ka edhe organizime të ndryshme në fund veç që kam pikrisht të qëllaj. Me gjitha ta duket se gjithka po rezulton me sukses dhe besoj se kjo ju motivon shumë për me vazhdu dhe ndoshta me u bo tradicional tashmë. Absolutisht, na si transmetues publik, do më thonë, nuk duhet harroj misionin tonë. Misionin parësor është për të informuar publikun, po natyrisht si transmetues publik, ne duhet të bëjmë sa më shumë aktivitetet të tila që janë në shërbim të komunitetit, në shërbim publikut. Dhe kjo ka qenë ideja që të bëjmë diçka dalën për të jasaj kornizës që kemi bërë deri tash si transmetues publik, dhe të organizojmë diçka të tilë, një aksion humanitar për mbyllin e fund vitit. Për shkak se mendojmë se edhe ne do t'i kemi zemrat plot, por edhe ata që dhurojnë dhurata, domethënë qytetarët, kontribuesit, vullnetmirët, ata do ta përmbyllin këtë vit, do t'i kontribuojnë sado pak, t'i gëzojnë këta fëmijë dhe t'i kthejnë buzëqeshjen në një mënyrë, sepse ne e dimë se shumë fëmijë aktualisht nuk kanë mundësi, domethënë kushte materiale janë siç e përmenda më herët, me përkujdese sociale, po ashtu edhe fëmijë që kanë kushte të rënda materiale që duhet ju ndihmojmë absolutisht. Edhe me i gëzu të paktën për me një dhuratë. Po përmendi pra që interesimi ka qenë i madh, megjithatë ende ka mundësi apo jo edhe dy ditë, të gjitha ata të cilët edhe ndoshta tash janë duke na pa edhe doan të kontribuojnë. Zakonisht janë dhuratat të cilat po blejnë për marketë apo jo dhe i sjellin. A ka diçka të caktuar në këtë aspekt rreth dhuratave apo është zgjedhja gjithsesi?
Ne kemi grumbulluar dy lloje dhuratash, dhurata që blien tradicionale për vitin e ri në supermarkete, si dhe dhurata lodra. Këto dhurata lodra do t'ju dorëzohen një kategorie të veçantë të fëmijëve që janë duke u trajtuar me leukemi në qendrën klinike universitare. Në bashkëpunim dhe në konsultim me drejtuesit e kësaj qendre, ata na kanë rekomanduar që të sjellim lodra për shkak të terapisë që marrin ata fëmijë dhe kemi menduar që këta fëmijë, këtë kategori të fëmijëve t'i gëzojmë me lodra të ndryshme. Në përmbyllje të kësaj fushate ne kemi menduar për nesër të organizojmë një koncert këtu në sheshin George Bush, po ashtu në bashkëpunim me komunën e Prishtinës. Në këtë koncert do të performojnë, do të ketë befasi, domethënë, edhe ky koncert organizohet për herë të parë nga RTK Radio. Do të ketë befasi, do të ketë artist që janë kontraktuar nga ana jon në bashkëpunim me komunën e Prishtinës, se cila na ka ndihmuar në aspektin logjistik për realizimin e këtij koncerti. Qasim edhe për detajet e koncertit, por edhe me bardhin nga komuna e Prishtinës, i cili vetëse ka arrit, por gjithashtu do të ja të merim edhe një urim prej teje si drejtues i radios dhe do shta qëfar pritet të kemi ndo një rrisi për vitin e arshëm, sepse do shta ky vetë ka qenë paksa tranzitore dhe për juve, duke qenë për viti parë si drejtues. Absolutisht, kjo vit ka qenë shumë sfidus, po në sfidat neve në rritin edhe në zhvillojnë, në bëjnë më të mirë në të ardhmen, e besoj që ne nuk duhet të ndalim angazhimin tonë për të bërë më të mirën për transmitusin publik. I uroj, për fundesha t'i falenderoj stafin e Radio Kosovës, stafin e RTK-s në përgjithësi që kanë kontribuar në këta aktivitet, qoftë me sjelljen e dhuratave, qoftë me fushatën edhe fushatën që kemi bërë përmes rrjeteve sociale, në mënyrë që e gjithë kjo aktivitet të mri sa më shumë tek qytetarët që të vinë dhe të kontribuojnë. Absolutisht, i uroj një vit të begat, një vit me suksese dhe gjithë të mirat. Radio ka program festiv? Po, koncerti që do ta mbajmë në sheshin e Prishtinës, në sheshin George Bush, do të jetë programi qendror festiv i Radio Kosovës, po ashtu do të ketë program special për 31 dhjetor si dhe natë të tjera festive. Faleminderit drejtor, edhe shumë suksese. Nesër edhe në vazhdim. Faleminderit edhe juve. Gjithë mirë.